Në Gjirokastër po mbahet panairi kulinarisë. Artizanët që promovojnë produktet janë nga qytete dhe fshatra të ndryshme të vendit. Shumë nga ata thonë se produktet shqiptare nuk janë të promovuara mjaftueshëm dhe disa prej tyre morën pjesë për herë të parë në një panair të tillë. Është hera e parë që vinë në Gjirokastër. Në kënaqësi erdha sa më thamë që kemi panairi në Gjirokastër dhe kam sjellë mjalt bio nga mali i Tomarit. Produktet shqiptare kanë nevojë për njofje, sidomos kantinat që janë në rritje, që po zhvillohen dita ditës. Ne prezentojmë disa produkte bijuterie me elementet e Swarovskit. Janë gjitha handmade, ka një proces shumë të ndërlikuar. Blejmë kristalet me shumicë dhe punojmë me telin e bronzit, të cilin më pas e lajmë me një material antialergjik që është rodiumi. Ne vim nga qyteti i Krujës, por biznesin e ushtrojmë në Tiranë. Specialiteti jonë kryesor është bakri, që e punojmë në Krujë, kemi një punishtë të vogël të bakrit, dhe pastaj janë edhe figurinat e rezinës të lara me argjënd. Edhe pse periudhë pandemie, qytetarët ndryshëm kanë blerë produkte kryesisht ushqimore. Gjithë njerëzit e kanë pëlqyer mjaltin, edhe kam shitur, po edhe i kam bërë edhe një reklam të mirë. Panairi do të zgjas deri ditën e diel pas dite, dhe markat e artizanëve do të bëhen të njohura, por do të fitojnë dhe para që të justifikojnë disi mundin e tyre.